Rama dhe Agaci refuzuan intervista drejtuesi Rajt, dokumentat tona janë gjyqësore. Sigfrido Ranucci, drejtori programit Report në Rai 3, njëkohësisht edhe drejtuesi rjetit publik italian Rai, foli për telefonatën e Ramës me drejtorin Paolo Corsini. Në një intervist, Ranucci është prehur se dokumentat që kanë publikuar ata janë dokumenta gjyqësore. Unë sinqerisht e prisja më shumë një reagim në Itali, se ne jemi televizion publik që bëjmë investigime të rëndësishme. Meremi me administraton publike, Italia po jep 1 miliard euro para publike për këtë program për emigrantët. Sigurisht me Shqiprin duhet të bënim llogarit edhe me korrupsionin. Ne kemi vepruar mbi bazën e dokumentave gjyqësore, pra shumë të rëndësishme. Na vjen keq që kryeministri Edi Rama dhe këshilltari i tij juridik, Enjël Agaci, nuk e pranuan intervistën. Nuk e kuptoj pse nuk pranuan një intervistë me televizionin publik italian, tha ai.